Kristoffer Kosovën, janë shpeshherë sezonale dhe e dim që çdo kusht që e kemi vendosë nuk kemi arritur të mbajmë deri në fund. Edhe një gjë e tillë, pra, edhe nëse do të ketë takim, konsideroj që kushtet e tilla vlen për qeverinë. Dhe mos harrojmë që Zoti Bislimi është zëvendës kryeministri i Kosovës dhe kushtet janë nga shefi i tij. Dhe mbi të gjitha aty secili është përfaqësues i shtetit, dhe në këtë mënyrë edhe kushtet shtetërore dhe këto kushte duhet të trajtohen si kushte shtetërore. Mm-hmm. Janë kushtet të Kosovës, por jo të Kosovës. Po ana tjetër, Zoti Petković edhe Zoti Bislimi janë aty për të ndërtuar në një farë mënyre agendën e shefave të tyre. Pra, nëse nuk do të ketë takime edhe mes tyre, atëherë si do të shkohet tutje në zbatim të marrëveshjes së Ohrit dhe marrëveshjeve tjera të Brukselit. Prandaj ka shumë paqartësi, shpeshherë këto kushte janë dysi të pa adaptueshme në këtë proces dhe vendos shumë para shumë dilema. Pra, është vendosë para dilemës nëse pra vërtet e dojmë procesin e dialogut dhe rezultatin e procesin e dialogut, apo dëshirojmë që një mënyrë të shtyjmë edhe më shumë këtë proces, përshkak që kushtet, nuk them që nuk janë të drejta për Kosovën, por që evonojnë rezultatin, ose të paktën për një periudhë të gjatë mund të shtyjë jashtëzakonisht komplet procesin, dhe duhet pra dhe këtë punë mas mirë duhet me ditë kryeministri Kurti dhe nëse nuk është interesuar pra për marrëveshje dhe zbatim në një periudhë të shpejt, atëherë mund të vendosim edhe kushte dhe gjonat e tjera. Aq më shumë, kur i po futemi pra në këtë periudhë në zgjedhore në Kosovë, zgjedhën Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu edhe në Bashkimin Evropian do të ketë edhe ndryshim të pozitave që nuk e dim se si do të trajtohet procesi i dialogut, por që duhet pasur parasysh e koncentrimi i diplomacisë perëndimore për momentin do të thotë është i orientuar dika tjetër, por që është edhe një rrezik i madh se edhe në rast të destabilizimit të situatës në Kosovë nuk do të jetë pra gjithë koncentrimi që kemi pa kur ndodhi sulmi terrorist në verinë e Kosovës. Po një mobilizim total i diplomacisë botërore edhe arritëm pra një farë mënyre të izolojnë Serbinë në atë kuptimin për të zgjeruar një lloj dhe për të shkuar drejt një konflikti dhe u duk dhe po shifet që deri më tash ka një rezultat për shkak të presionit diplomatik dhe ndërkombëtar që ka ndodhur mbi Serbinë. Ndryshe do të kishte edhe veprime të tjera. Por që këto proceset, pra, po thamë që ndryshojnë shumë kursin edhe ndryshojnë shumë koncentrimin e diplomacisë, për shkak që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të koncentruar ata shumë në politikën e mbrojtshme atje, për shkak që është një proces zgjedhor edhe atje i papon deri me tash, ka shumë pikpyetje dhe gjonat e tjera, po ashtu edhe në Bashkimin Evropian dhe në Kosovë.